Redh pesor ka zjadur seansa në gjykatën e posaqme në ngarkim të personave që akuzohen për rëmbimin dhe shdukin e janë prengës. Për herë të parë në gjyqë ka dëshmuar në drek prenga i janë prengës. Drek prenga ka rëfyër se në vitin 2020 ka i që në burg në Londër dhe se gjdo dit kishte kontakte me familjarët me të cilët komunikonte për mes telefonit të burgut. A i tërgoj para togave të zeza se me vëllaj në ti janë prenga. Trupit të cilit, ende nuk është gjetur, ka folur rreth një avë më parë para se të rëmbehej dhe më pas të zhdukej në shtë. 17 janar të vitit 2020. Një shtetas me njërë më ka futur në dhomë një telefon me antë të së cilit ka telefonuar një person me prefiks të huaj, duke u prezentuar si Gentian Funici. Tek sa shton se kuj fundit, i tha se ishte me origin nga duke gjeni shkodrës, më thaj që ma jeb gjën, rëfeu prenga dhe si pas ti, Gentian Funici referoj sa prej 260 kg kokain që rezulton të humbur. Gjatë zë shmis, ndrek prenga shtoj se Gentian Funici, gjatë bisedave i kishte thënë se kishte tëntuar të komunikuar komunikonte edhe me vëllajnë tjetër Astritin, por nuk e kishte arritur. Pas këti mesajji, ndrek prenga ju është përgjigjur se nuk ishte në djeni se për qfar bëhet fjal. A i sëqeroj se ka marrë në telefon Astritin, por edhe kuj e fundit ju është përgjigjur se nuk kishte djeni se qfar kishte ndodur. Pas një apo dy ditësh, jam njoftuar nga nusja se janë është marrë peng, dhe se pas kësa jam përpjekur të marrë vërse qfar ka ndodur, rëfe u a prenga tha se gjagja e ti edhe një person tjetër kanë shkuar në shkodur për të takuar familjarët e gentj Adrian Doqet, ku ka gjetur babajnë e ti. Por kjo i fundit, i është përgjigjur se nuk ishte djeni dhe përgjegjësi se të shfarë boni biri. Ndrek prenga shtoj se pas ndërprerje së mesajëve me gentianin, me të cilin fliste edhe me kamera, një tjetër numër i ka shkruar duke ju prezentuar si gramoz, i cili ka pretenduar se kokaina e vjedhur nga street prenga i shteti. Si pas dëshmisë së prengës, pas i si policia ka ndërhyrë në kompleksin Golden në Shijak, nga i moment ka ndërprer komunikimet me të gjithë personat që kishtë folur. Ndërko, seansa e radhës u në datë 1 dhe 24 nëntorë, ku do të dëshmojnë sërish rishë në drekë prenga dhe vëlajt jetër anton prenga i cili ka shpreur. Dëshirën për të dëshmuar, trupi janë i prengës, nuk është gjetur ende dhe për njari në rënd, gjenë dhe në dhe akuz në spak, një grup persona është dushuar si antartë të një organizata të trafiku të drogës e përbëreve nga shqiptar. Në kërkim për njarjen, është edhe pronari Kompleksit Golden kundo dhe krimi, Altin Hajri. Gramoz Rejep ju arestuan në tërshin një vit më parë, një pjes tjetër e të dushuarve u arestuan teksa ka vetëm dy dënime për punëtorët e kompleksit Golden.